Mësoni çfarë pritet të ndodhë sot me temperaturat, parashikimi motit. Vendi ynë sot do të mbizotrohet nga një moti paqëndrueshëm, ku do të kemi reshje dhe stuhi shiu. Sipas Meteo Alp, temperatura do të pësojnë një rënje të lehtë, ku do të variojnë. Në zonat malore nga 3 deri në 9 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 8 deri në 18 gradë Celsius dhe në zonat bregdetare nga 10 gradë Celsius në 18 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin jugor me forcë valëzimi deri në 4 ballë. Në Kosovë, moti do të jetë i kthjellët me alternim me vranësirash të cilat do të sjellin reshje shiu. Temperatura do të pësojnë një rritje të lehtë ku do të variojnë. Në zonat malore nga 2 deri në 11 gradë Celsius dhe në zonat e ulta nga 5 në 13 gradë Celsius.